Për të dytën ditë me radhë si vazhdon aksioni i prokurisë së posaçme kundër krimit të organizuar e korrupsionit dhe policisë për arrestimin e disa prej figurave kryesore të botës së krimit në Shqipëri. Mësohet se në Belgjik është arrestuar Leonard Duka, i njohur si një prej armiqve të Ervis Martinajt, një prej figurave më të rëndësishme në fushën e lojrave të fatit, i cili konsiderohet i zhdukur që nga data 8 gusht të vitit 2022. Burimet bëjnë me dije se Leonard Duka ka është arrestuar pas shkëmbimit të informacioneve mos policisë shqiptare dhe asaj belge. Duka ka kërkuar azil në Belgjik, por pritet që kërkesa e tij të refuzohet dhe të realizohet ekstradimi në Shqipëri. Operacionin ka nisur të premte në orën 3 të mëngjesit dhe është rirë në disa qytete të Shqipërisë, duke nisur nga Tirana, Vlora, Lezhë, Fushkruja, Nikël, Kurbin e Shijak. Prokurori Alfred Shehu ka lëshuar 43 urdhër arreste dhe pjesa e hetimeve është dhe drejtuesi i SPAK Altin Dumani. Në listë ndodhen emrat të njohur të botës së krimit si Leonard dhe Erlis Duka, Astrid dhe Altin Avdylaj, Valter dhe Durim Bami, Endrit Dokle, Plaren Dervishaj, Fatmir Hyseni si dhe ish deputeti Partisë Socialiste Arben Ndoka. Ndërkohë në Prangara, Armando Ndreca, vëllai i deputetit të Partisë Socialiste Eduard Ndreca, ai është lënë i lirë pak ditë më parë nga gjykata e Lezhës pasi ishte arrestuar për kultivim droge. Aksioni në Shkodër është finalizuar me kapjen e biznesmenit nga Velipoja Mir Bruli. Bruli rezulton të jetë afërm i biznesmenit Pullum Gjoka, i cili është arrestuar si pjesë e dosjes Metamorfoza. Në Tiranë kontrollet ushtrinë në zonën e Freskut në banesat e Fisit Duka. Në Larush të Fushkrujës agentët hynë në shtëpinë Albert Zaj, si dënuar me 19 vite burg nga apeli i posaçëm për vrasjen e Shkëlzen Kastratit. Forcat e policisë së shtetit, të mbështetura nga RNEA dhe FNSH-s, barkuan gjithashtu në banesat e anëtarëve të Fisit Avdylaj në Shijak. Astrid Avdylaj, i njohur me Nov Kënicia, njihet si kreu i bandës së Shijakut dhe ndaj tij ka pasur akuzat droge, vrasje dhe prostitucioni.